Kreu Agjencisë Kombëtare të Energjisë Bërthamore në Shqipëri fatosklosi mbështet ligjin e ri për importin e mbetjeve jo të rrezikshme, duke pohuar se lista mbetjeve të parashikuara nuk përbën asnjë rrezik për qytetarët dhe vendin. Ish kreu Shish gjatë një interviste për shqiptarja.com vlerëson dalimin e djegjes së mbetjeve në Shqipëri, kusht i cili sipas tij e bën procesin të garantuar. Fatosklosi shtoi se shoqëria civile nuk garanton asgjë me rolin e saj parashikuar në ligjin e ri, por gjithçka varet nga serioziteti i doganave. Kreu Agjencisë Kombëtare të Energjisë Bërthamore në Shqipëri përjashtoi gjithashtu mundësinë e ndërhyrjes së mbetjeve radioaktive në Shqipëri, duke dhënë disa arsye. Duke u ndalur tek pendesa e Sali Berishës, Klosi tha se lëvizja është pjesë e një strategjie politike për të fituar të drejtën morale për kundërshtimin e ligjit. Klosi tha gjithashtu se Berisha duhet të pendohet më parë për 97-98 dhe Gërdecin.